Nga Serbia ku zhvilloi një takim me presidentin Aleksandar Vučić, ndihmës sekretari amerikan i shtetit për Europën dhe Euroazin James O'Brien tha se Kosova ka premtuar se do të themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe Washingtoni pret që ky zotim të përmbushet. O'Brien rikujtoi se themelimi i asociacionit është i rëndësishëm për serbët në Kosovë, në mënyrë që ata të kuptojnë se si do të duket jeta e tyre. Kosova ka premtuar se do ta zbatojë detyrimin për themelimin e asociacionit dhe kjo është më rëndësi kyçe për serbët. Nëse ekziston shqetësimi se komuniteti ndërkombëtar nuk po i përmbush obligimet e veta, presoj se do të punojnë për të ndihmuar që premtimi i dhënë të përmbushet. Sa kaq presidenti Vučić deklaroi se nga të pakta gjë mbi të cilën dakordsohen me Kosovën është se duhet të ruajtur paqja dhe stabiliteti. Ai i tha zyrtarit amerikan se pretendimet mbi qëllimin e Serbisë për pushtim dhe luftë janë gënjeshtra. Nuk na shkon mendja të marrim pjesë në diçka të tillë. Kemi një bashkëpunim të mirë me KFOR-in dhe me komandantin e KFOR-it, Oskan Urtash. Duke folur për rezolutën që pritet të miratohet në Kombet e Bashkuara për Srebrenicën, O'Brien tha se qëllimi është që të ketë partneritet me Serbinë dhe këto tjetër për të përballur me të vërtetën. Zyrtari amerikan kujtoi se është marrë me hetimin e krimeve të luftës dhe ka qenë pjesë e ekipit të parë që ka hetuar vrasjet e Srebrenicës. Vučić nga ana e tij tha se rezoluta është kundër serbëve dhe se do të luftojnë fuqishëm kundër saj në OKB.